يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ثت الله سبحانه وتعالى: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Sikur ai që kaloi ka një vendbanim I cili ishte tha: قال أن يحيي هذه الله بعد موتها. Tha, si e ringjall, si është realiteti I ringjalljes se këtij fshati të vdekur, të shkret, të thatë, pasi që gjithçka këtu në këtë vend pas ka marrë fund. فَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ ثُمَّ بَعَثَهُ. Allah subhanahu wa taala ja mori shpirtin këtij personi 100 vjet, pastaj e ringjalli. Qala kam labith, pasi që ringjalli e pyeti: sa ke qëndrue I vdekur? Qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Ai tha, kam qëndrue një ditë ose një pjesë të një dite. Qala bal labithta 100 am. Allahu tha, jo, por ti ke qëndrue 100 vjet. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Shikoj ushqimin që ke pas me veti dhe pijen, të kanë me të pandryshuara, qashtu qyshin konë para 100 vjetëve. Wanzur ila himarik, shife edhe gomarin, se ky udhtonte me magar në atku. O li nej'alaka ayatan linnas, ne kemi me të lanë ty argument për njerëzit. Wanzur ila al-'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Shikoj qysh Allah subhanahu wa taala I ndërton eshtrat e njerëzve, pastaj I mbështjell ato me mish. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Kur ju bë e qartë, tha, Allahu subhanahu wa taala është I fuqishëm për çdo gjë. Një pjesë e komentatorëve mendojnë se ky ka qenë një pejgamber për pejgamberët e Allahut. Një pjesë tjetër mendojnë se ky ka qenë një njeri, një besimtar, njeri I mirë, I cili duke udhëtuar në udhëtimet e tij ka kaluar te një vendbanim I cili ishte I shkret, vendbanim I thatë. Edhe natyra, edhe toka, edhe gjithçka rreth atij vendbanimi ishte e thatë, e shkret. Por se kishte shenja se aty ka pas gjallëri, kishte shenja se aty dikur kanë jetuar njerëzit, aty dikur ka pas gjelbrim, aty dikur ka pas jetë. Qal, ky ka thonë: anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Me dëshiren me pa realitetin e ngjarjes, jo me dyshimin. Për shkak se pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala kur nuk kanë pas dyshime. Pejgamberët e Allahut subhanahu wa taala kur nuk kanë bë gjunohe. Se në jetët në vazhdim kemi me pa me lejen e Allahut subhanahu wa taala dhe Ibrahimi e ka pyetur Allahun subhanahu wa taala: kayfa tuhil mauta? Qysh I ringjall të vdekurit? Allahu ka pyetur se s'po beson, në formë pyetje gjithsesi.
beson pejgamberi Allahut. Por, kur e shef një çështje me sy, shtohet siguria, shtohet bindja. Dhe ky besimtar, njeri i mirë, qoftë atë ka qenë pejgamber, e pa diskutueshme se e beson të ringjalljen. Edhe ne pa diskutim se besojmë ringjalljen. Po me pa një njeri të vdeket, u ringjalla pet, është bindja bëhet ma e qartë. Edhe pse bindja është e qartë, e pa lëvizshme, e pa diskutueshme, se Allahu subhanahu wa taala ka më ringjall të gjithë ata që vdesin, dhe ne këtë e dim. Por nëse e shef një gjë me sy, cilën e beson, normal se kjo e forcon atë që e ke pas bindje. Qysh e ringjall Allahu subhanahu wa taala këtë vend, pasi që pas ka met shkret, me dëshirën me ditë se çysh ndodh ringjallja, fa matahu Allahu 100 am. Allah subhanahu wa taala ka marrë shpirtin këtij personi 100 vjet. 100 vjet ka met që aty. Thumë ba'atha, pastaj e ka ringjall. Ja ka kthyer shpirtin përsëri. Qale kam labith, dhe ka pyetur Allah subhanahu wa taala, sa qëndrove që aty? Qale labithtu yawman aw ba'da yawm. Përgjigja ati ka qenë një ditë ose një gjysdite. Dhe nëse shihni edhe ashabul kehfi, banorët e shpellës, kur i kanë pyet njëri tjetrin, sa kemi qëndrue, ata kanë qëndrue mbi 300 vite, e kanë dhënë njëjtën përgjigje. Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Kemi qëndrue një ditë ose një pjesë ditës. 300 vjet, sikur një ditë ose një pjesë ditës, po. Edhe 3000 vjet janë si një ditë ose si një pjesë ditës. Edhe njerëzit kur të ringjallën ditën e Kiametit, të cilët e kanë jetuar komplet jetën e tyre, kur të pyeten sa keni qëndruar në tokë, kanë me thonë, kemi qëndruar një ditë ose një pjesë ditës. Për të jeta e kësaj bote është e shkurtë, o drib lahum mathalul hayati dunya, kama in anzalnahu min as-sama. Tregoj thot Allah subhanahu wa taala njerëzve, shembullin e jetës kësaj bote. Shembulli i jetës kësaj bote është sikur një shi që bjen prej qiellit. Shiu që bjen prej qiellit, a bjen duke pushu, a bjen kadal, a bjen rrjedhshëm, shkoj. Kështu është jeta. Shkon. Kama in anzalnahu min as-sama, sikur uji që bjen prej qiellit. Dhe befasohesh në ditën e Kiametit, çka u bë? Ja wejletena, men ba'athana min marqadina. Masi të ringjallën njerëzit në ditën e Kiametit, çka u bë? Kush na ringjallë, çu u bë kështu? Hadha ma wa'ada ar-Rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Kjo është ajo që ka premtuar Allahu dhe e vërtetonin pejgamberët. Jaft është ai i cili përgatitet në jetën e përkohshme të kësaj bote për jetën e përhershme të botës tjetër. Për mos më ardh dita më u pendua, çka u bë, çish shkoi jeta, nëse s'bëm kur gjë, një ditë, një gjysdite, u bë Kiameti, erdhë xheli. Ja, për mos më ardh kështu, maheret. Kryeni ato që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, largonu prej atyre të cilat i kanë ndaluar. Dhe të bindur se Allahu subhanahu wa taala gjithë secilin ka më shpërblyje për kontributin e vet. Qale bel labithta 100 am. Allahu subhanahu wa taala ka thonë, jo, ti ke qëndruar 100 vjet. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Dhe prej argumenteve Allahu subhanahu wa taala 100 vjet me i kallzu atina me pa me sytë e vet se Allahu subhanahu wa taala kënd dëshiron e bën më prish, kënd dëshiron e let pa prishur. Ty të ka marrë shpirtin 1000 vjet, ka qëndruar trupi i tij. Ushqimi dhe pijet të pandryshume, qashtu që shi ke lënë në ditën e parë. Edhe gomari i tij, i pandryshuar, i cili do të mbetet argument
Qysh do të mbetin argumentet? Dhe a shifni të jemi të lexuar sot. Kjo është argument. Në ngjarje që i ka ndodhur, cilën Allah subhanahu wa taala ka më lënë argument. Edhe Firaunit Allah subhanahu wa taala i ka thënë për skeq, "Wali naj'alaka ayatan lin-nas", me të lënë argument. Qysh ka mbet argument? Disa thonë është aty në muzeun aty, o mirë ke në rregull, argument çtu është që përmendet në librin e Allahut, që ky mbetet argument deri në ditën e Kiametit, tregimi për të. Ky është argumenti. Edhe për këtë besimtar është argumenti se Allah subhanahu wa taala tregimin e tij e ka sjellë në Kur'an dhe muslimanët deri në ditën e Kiametit kanë më shpjeguar këtë rast. Kushdo që e shpjegon librin e Allah subhanahu wa taala deri në ditën e Kiametit ka më ardhur një moment ku ka më përmend këtë rast. Ky është argumenti. Wali naj'alaka ayatan lin-nas, kemi më të bëj argument për njerëzit. Wanzur ila al-'idhami kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Shifi eshtrat qysh i ndërton Allah subhanahu wa taala, pastaj i mbështjell me mish. Disa dietar kanë thonë këto kanë qenë eshtrat e gomarit, i cili u shkatru. Për 100 vjet ju ka hek mishi, kanë me vetëm eshtrat të shtrira në tokë. Dhe Allah subhanahu wa taala ja ka ndërtuar eshtrat para syve të tina dhe i ka mbështjell eshtrat me mish. Shikoni madhështia e Allah subhanahu wa taala që ne eshtrat i kemi mbështjellna me mish. Mos me pas eshtrat mbështjellna me mish, është me pas sigur më kanë filmave zatimor. Dhe funksionon njeriu ashtu me përsosshmëri që e ka krijuar Allah subhanahu wa taala. Veç ndërtimi i eshnave është mrekulli në veti që janë të ndërtuar, kush është me kon është i lidhur, kush me çka lëviz, kush cilën pjesë ndihmon, kush jep sinjalet me lëvizje, 100 milion pyetje që sot kushdo që ka më shumë njohuri rreth ndërtimit të konstruktit njeriut e sheh madhështinë e Allahut subhanahu wa taala. Na shohim një njeri lëviz bukur, alhamdulillah. Ama mrena lëvizjes atë njerit ka me miliona argumente, miliona e ma tepër se ky është Allahu subhanahu wa taala i cili e ka krijuar njeriu në formën më të bukur. Kështu që i ka ndërtuar eshnat dhe që i ka bërë pështjelljen e tyre me mish, lëvizja e tyre perfekte. Undhur kayfa nunshizuha thumma naksuha lahma. Kështu që funksionojnë. Edhe kthehet bëhet i gjallë, falamma tabayyana lahu, kur e pa qartësinë cilën e kishte, por se kur e sheh me sy pastaj bëhet një qartësi edhe më fort, qal tha a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Unë besoj se Allahu subhanahu wa taala është i fuqishëm për çdo gjë. Dhe gjithsesi besimtar beson se Allahu subhanahu wa taala ka fuqi për çdo gjë. Me dashta merr shpirtin e ta kthen mas 1 vjetë, me dashta merr shpirtin e ta kthen mas 1000 vjetë. Atyre që kanë marrë shpirtin, javë ka marrë shpirtin ta di me lesa sa më ka me u kthye me ku me ditë sa vite, në ditën e Kiametit gjithsecilit. Kush do që ka pas shpirt, ka më shijuar edhe vdekjen. Dhe kush do që ka shijuar vdekjen, pa më parasysh sa ka kalu koha, ajo është këtë çështje thjesht ka më ringjall edhe ka më kthye Allahu subhanahu wa taala ashtu qysh ka qenë. Edhe neve ka më na ringjall, pasi që të vdesmi. Ka më na ringjall Allahu subhanahu wa taala më na kthye çështje qysh i mëkon. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahu subhanahu wa taala është i fuqishëm për çdo gjë. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. فاستغفروه لكل ذنب إنه هو الغفور